Data është 9-8 janar, vazhdojmë të qëndrojmë në shenjën e Britsjapit, kush ka dikinjen sot, gëzuar, kalofshi sa më bukur. Pjesa tjetër syeve është para ekranit për të ndjekur parashikimin e yjeve për 12 njëtë horoskopit edhe ditën e sotme. Dashi, prioritetet e një të afërmit tuaj janë shumë të ndryshme nga tuajat. Si rezultat, ata rrallë i miratojnë planet tuaja. Ndarje e përgjegjësis me një partner romantik ose biznesi mund të jetë ndërlikuar. Ju tentoni të pranoni të gjithë punët e vështira, duke supozuar se gjysma tjetër e juaj s'do t'i mbaj këto përgjegjësi. Demi, të pavërteta dhe egzagjerime do të zbehin në reputacionin tuaj. Mënyra më e mirë për të kultivuar respektin është që të jeni të sakt në komunikim me tuaja. Kur njerëzit mësojnë se mund t'u besosh, ata do të respektojnë mendimin tuaj, do kërkojnë këshillën tuaj dhe do t'ju japin punë. Nëse nuk ndiheni mirë, jeni të mëshirshëm ndaj trupit. Jepini ato ushqim dhe pushim për të cilin ka nevojë. Binjakët, një marrëveshje që duket si një gjë e sigurt është e destinuar të dështojë. Ju jeni më mirë kur i mbani të ardhurat tuaja në bankë. Mos investo askund. Do të ketë shanse të tjera për të rritur fitimet tuaja, por tani për tani është më mirë të ndjekësh rrugën konservatore. Gaforia, është e rëndësishme të përmbushni premtimet tuaja. Nëse keni një kontratë detyrueshme, kërkoni nga pala tjetër që t'ju lirojë nga marrëveshja. Është e mundur që dëshira juaj të realizohet. Mundohuni të mos konsumoheni nga zemërimi. Luani, vetë kritika nuk sjell asnjë ndryshim pozitiv. Nëse doni të përmirësoheni, jepni lavdi dhe inkurajim. Përgëzojeni veten sa herë që realizoni një qëllim. Ky qëndrim pozitiv do t'ju motivojë që të lëvizni në një terren më të vështirë. Nëse doni të flisni për një çështje fetare, bëheni me njerëz që ndajnë të njëjtat bindje me ju. Virgjëresha, ndaloni se jetuari në të kaluarën, vetëm për shkak se përpjekja e parë nuk ishte e suksesshme, nuk do të thotë se jeni të dënuar për të dështuar përjetësisht. Sa më shumë përpjekje që të bëni aq më i madh, do të jetë shansi juaj për sukses. Trajtojeni çdo përpjekje si një mundësi për të mësuar. Peshorja, kujdes nga një tendencë për të mbikëqyrur çështjet familjare. Gjëja e rëndësishme është krijimi i kufijve të shëndetshëm me këtë që po ju dëmton. Jeta juaj do vështirësohet derisa ti keni vendosur kufijt. Kjo do të ishte koha e përshtatshme për të kërkuar një vend të ri për të jetuar. Jeni të durueshëm dhe qëndroni në një vend të qetë. Do të gjeni një mundësi të mirë atëherë kur nuk e prisni. Akrepi, vendosja e fokusit tek parat ju dëmton shëndetin. Në vend që të derdhni gjithë energjinë tuaj në fitimin e më shumë parave, kaloni kohë me njerëzit dhe aktivitetet që doni. Bëni ato që ju pëlqen e tërhiqni mirëqenien si me magnet. Provoni dhe shihni. Mos jeni shumë jashtëpër me një person. Shigjetari, mos dilni në përfundime të mëngjeshme në lidhje me njohuritë ose aftësitë e një personi tjetër. Jepi një shans për të ndarë idet para se të vlerësosh. Është e rëndësishme që jeta juaj personale dhe profesionale të mbahen të ndara në mënyrë rigoroze. Asnjëherë mos jepni më shumë informacion nga sa duhet. Kufizoni edhe aksesin e të tjerëve në llogaritë tuaja sociale. Britsjapi, është mirë të përparoni në karrierë nëpërmjet një pune të vështirë. Trajnimi avancuar do t'ju jap mundësinë të kapni punë të profilit të lartë, ato që gjithmonë keni ndërruar. Do të bëni mirë të punoni me njerëz që kanë qëllime të ngjashme. Jini të gatshëm të prezantoheni dhe të propozoni një bashkëpunim. Jo vetëm që fati juaj do të përmirësohet, por do të bëni një mik të mirë. Ujori, mendimi hakmarrjes për një armik do të keqësojë një situatë të keqe. Mënyra më e shpejtë për të rimëkëmbur nga kjo tradhti është falja e palës tjetër. Kjo nuk do të thotë që ju duhet të pranoni sjelljen e tyre të keqe. Thjesht largohuni që të mos kenë ndikim mbi ju. Kujdes nga shpenzimet për të mundësive tuaja. Dalja me miq çdo natë po dëmton llogarinë tuaj bankare. Nëse keni nevojë për shoqëri, ftoni njerëz në shtëpi ose shikoni një film në darg. Peshqit, rezistojeni tundimit për t'i kërkuar një miku një favor të mirë. Nëse jeni duke kërkuar bileta koncerti, një referim pune ose një njohje romantike, është më mirë të ndiqni rrugën e pavarur. Ju jeni më i aftë nga sa mendoni, mund të humbni një betejë ligjore. Në vend që të harxhoni burime të vlefshme për një çështje gjyqësore, jepni dorëheqjen për zgjidhjen e kësaj mosmarrveshjeje.